prezantojmë vitrina e librit të ri për të mësuar titujt që janë bashkëngjitur lexuesit shqiptarë. Prandaj jam me Tatjana Dhamin, e cila është librashitja më e vjetër e Librarisë Albanes, për të na dhënë se cilat janë ato thurjet e reja që kanë ardhur për ne lexuesit. Të përshëndes. Përshëndet edhe juve dhe po hy direkte në temë. Shoh që gjithë shpjegotuese me librat e tyre të rinj, me botimet e tyre të rinj, kanë sjell në duart e lexuesve libra që unë tashti të përmend, duke filluar që tek libri i parë, Kanali i Mussolinit, që është një ndërlibër shumë i bukur, ndoshta flet për historinë e luftës së Mussolinit, vazhdoi me Hije e një britërshit, Enigma e qafit, Shtëpia e takimeve, Në gjurmët e një pralle, dhe vazhdoi me librin Prova e djegës, që është një trilogji, dhe me botimet e tyre të reja, dy shpjegotuese, të cilë vinë me Gruaja e Shiut të Bashkim Hoxhës dhe Uvil Zajmi, Emocione, një histori e futbollit shqiptar. Duke sjellë emocionet e futbollit shqiptar, është përkthyer në një libër. Autor shqiptar shohim që janë bashkëngjitur lexuesit shqiptar në prurjet e reja, apo jo Tatjana? Po, pa tjetër, por unë po them dhe një gjë që thoshta kam përmendur gjithmonë në televizionin tuaj, që botuesit janë të shumë që vinë me librat e tyre, me krimtarinë e tyre, por blerësit janë goxha të pakët, ose lexuesit janë goxha të pakët që lexojnë letërsinë shqipe. Gjithmonë janë të prurur më tepër që të marrin një letërsi të përkthyer nga autorët e huaj. Muajin e kaluar, ne kur erdhëm këtu, pam një letërsi shqipe që ishte në zhvillim, por është fenomeni i blerësve shqiptarë, të cilët preferojnë në letërsinë e përkthyer. Kësaj radhe vijnë dhe titujt e librave të huaj, të përkthyer. Kanë interes më shumë akoma shqiptarët për librat e përkthyer? Kanë. Kjo është edhe një mangësi e ne shqiptarëve që në vend të shohim krimtarinë e njerëzve, domethënë që janë edhe të rinj, të autorëve që janë edhe të rinj, nuk është vetëm pjesa e të mëdhenjve që neve kemi lë shkrimtarëve të mëdhenj, se ato i dim dhe janë për ne, janë, ne nderohemi me ta, por janë dhe shkrimtarë të rinj që vinë me botimet e tyre dhe ku vjen puna dhe nevi, unë si librar, në qose i them ka dalë ky libër i ri në Shqip nga një autor shqiptar, atëre direkt me thonë, jo të lutem, na duhet një letërsi e huaj, na duhet një libër i përkthyer në letërsi në gjuhën e huaj. Por përsa i përket teknologjisë, sepse është fenomeni i teknologjisë, i interneti, i librave që lexohen në internet, që e kanë vrarë disi letrën dhe librin e printuar. Si paraqitet kjo në librarinë tuaj, a ka lexues shqiptarë që i rezistojnë librit të printuar dhe dëshirojnë dhe i blejnë përsëri? Si ka vazhduar në këtë proces, në këtë sezon që ne jemi? Blihet libri? Po shikojmë që të paktën të librin e nuk kemi rënje që të themi libri ka krizë. Jo, libri vazhdon të jetë në duart e lexuesve. Do të thonë shqiptarët vazhdojnë të jenë në pjesën e nivelit të lartë të lexueshmërisë. Do të thonë po kemi që marrin duke filluar që te fëmijët që vinë për të marrë librat e tyre, duke vazhduar pastaj edhe të rinia që kërkojnë dhe i them shumë faleminderit në këtë kohë që ka ardhur, që edhe lexuesit shqiptar, domethënë që janë pjesa e fëmijëve, në për të dhuruar një dhurat, nuk marrin një lodër, nuk marrin një diçka që ata ose një telefon, diçka që mund të japin shokut ose shoqes për një ditëlindje që kanë, por janë në çështje shikom janë më tepër tek librat. Librat për ta janë pjesa e parë që vinë, dhuratat janë librat. Dhe mua më bëhet shumë qefi që dhuratat në dorët e një fëmije, ose qofte edhe dhuratat që bëhen për të rriturit, janë librat. Të ngacmoj pak edhe për prirjen e lexuesve. Femrat apo meshkujt janë ata që hynë më shumë dhe trokasin këtu në librarinë tuaj? Nuk ka, do me thënë janë, mund të them, baras-baras të dy pjesët e gjinive. Do me thënë këtu më vinë femra, meshkuj, fëmi, të moshuar, do me thënë, në librari janë të gjithë mirë pritur dhe të gjithë, kush ka dëshirë që të lexojë, dera jonë është gjithmonë e hapur.
përsa i përket zhanreve, kësaj radhe në këtë muaj, në prurit e reja të titujë e rinë të librit, cili është ai zhanër që pikaset më shumë ose vjet më shumë theksi që dhe lexuesit e preferojnë? Pohet nga lexuesi, çfarë zhanër, domethënë ku ai konsiston për të lexuar. Një që lexon histori nuk mund të marrë kursisi një libër të lehtë, një romanc, direkt do të shkoj tek ajo pjesë letërsisë të zhanrit që ai i përket. Domethënë asnjëherë nuk është nuk jemi ne ato që t'i uzojmë, po un jam për t'i uzuar atë libër që ai, atë letërsi që ai preferon. Për shkakun nëse do të hyjë një lexues që të marrë një libër, direkt un i them që mund t'i këshilloj, por jo t'ja imponoj. Tatjana, unë të falenderoj për bisedën, por edhe për informacionin që na dhatë për titujt e rinj që janë bashkëngjitur lexuesit shqiptar. Shumë faleminderit edhe për ju. Miqtë e mi, tani do të ndiqni një insert të shkurtër që ju prezantuam me titujt e librave të rinj. Shtëpia e takimeve, një histori dashurie nga Martina Mis. Libri flet për historinë pazakontë të dy vëllezërve, të cilët bien në dashuri me të njëjtën grua. Një trekëndësh dashurie, siç e quan vet autori që në fillim. Dilema është, këto të zgjedhë Zoja, një femër e bukur hebreje, vëllain e madh, ish partizani i pashëm, i fuqishëm dhe me emër, apo vëllain tjetër Leoni, në më të vogël në moshë, satanik, i shëmtuar, pas i përvoj. Këtë do të zbuloni në librin Shtëpia e takimeve. Alberto Musa vjen me Enigma e qafit. 28 kapitull të Enigmës së qafit përkojnë me 28 shkronjat e alfabetit arab, duke na udhëhequr në një udhëtim nëpër kohë e kultura të ndryshme, si dhe nëpër vetë natyrën e gjuhës, në kërkim të zgjidhjes që garanton triumfin e dashurisë. Hije të një brirëshit, Raquel Martinez. Ashtu si ajo qënja e thrilluar që banon e imaginaton dhe dëshira tona, edhe protagonistët e këti romani kalojnë për mes të njëtit dualitet dhe jetojnë një disa saj që dëshirojnë të jenë dhe asaj që janë në të vërtet. Hije të një brirëshit, një roman mbi kuptimin e jetës, edhe nëse duhet ta nisësh atë nga e para. Marieta mendon se ka lindur me fat të vdekur. Nora martesën e kujton si një stin shihu, Natasha trëmbet nga një flutur kur bën dashuri, cila nga këto është gruaja e shiut e autorit Bashkim Hoxha. Në gjurmët e një përalle përkthyer nga Afrim Koçi, autor Jean-Philippe Senker, sepse ne shohim vetëm atë që njohim, e quajmë tjetrin të aftë vetëm për atë që jemi vetë të aftë të bëjmë, për të mirë apo për të keqa. Ndaj edhe si dashuri, ne njohim kryesisht vetëm atë që i përgjigjet përfytyrimit tonë. Duam të na dashurojnë në atë mënyrë që dashurojmë vetë. Çdo formë tjetër na duket e çuditshme dhe e papranueshme. E presim me dyshim dhe mosbesim, i keq interpretojmë shenjat, nuk e kuptojmë gjuhën, veç akuzojmë, pohojmë se tjetëri nuk të dashuron, ndërkohë që ai mund të na dashurojë, mbase në një mënyrë tjetër, në mënyrën e tij, të panjohur për ne.